Mirë se ardhët njerëz, unë jam Graniti, sot jena këthy me vlogun e parë mas offer trivia dhe në këtë kanal. Qysh e keni po në titull, sot kam jau të regu Kerrin tem 3, që njëjtën kohë është Kerrin jam i parë cëllën e ku mblej. Para se mjau të regu këtë video, veç përdu me kërku prej krejt juve me bo shumë like këtë video, mund cish me bo ma shumë se 10.000 likes, kështu që më spritani me bo like, edhe në rase jeni 3 edhe alo se keni bo subscribe, atëherë bëjni subscribe kanalin, në ndimani që më afru ma offer 200.000 subscribe. Kështu që, tash, para se mjau të regu Kerrin, edhe skenën ku keni me po revealin e Kerrit, e kam edhe një pytje për se cilin për juve, cilin po pres me bo ju përgjigje në koment, cili është Kerri por ju që e keni ble, ose për juve që alo se keni ble Kerrin e por, cili është Kerri ondraut juve si Kerri por, do më thonë. Leni krejt koment që të përgjigje edhe shkojna me Kerrin. Ta shokua me shplukët Kerr edhe me mor vesh shfar Kerri kom ble, ju do më thonë me mor vesh. A je gati dërar? Gati. A me të një mua dhona, apo ma bëhë surpriz krejt dhe, se dhja mënët me shplu krejt vet. Ok, hajde shkoj nga. Një, dë, tre. Edhe që është po mundi me po, kë është Mercedesi, jam i ri, kër jam i por që këm blenë najherë. Ok, bro, qyshe po të Kerri është Mercedes E-Class Coupe. Edhe arsyeja pse jam ndërpreva pomin është se masi veç është vlogu i parë mas 3 vjetve, po du me e bo tamam vlog, kështu që në vazhdim keni me po do pomje prej utimit por të gotë që e kom bo me këtë kerë. Ju më shku në Amsterdam me këtë kerë edhe kom desh me e shiu, do me thonë edhe vëzitje në rrugë të gotë, po edhe njëjtë në ko Amsterdam jo një qëtetë shumë i bugur, kështu që keni me po në vazhdim pomjet e qëtetit Amsterdamit. Shkojmë. Kam pomjet e shtetit Amsterdamit që besoj ju ka do këdhe juve shtet i bukur. E në vazhdem keni me po edhe një klip shkurt prej një hoteli ku kom qëndru, që është hoteli Jakarta. Një hotel ka gjë interesant edhe me her mas asojo ku a me full për Kerrin. Shkojmë! Okej, e di që s'keni orë për me po, do me thonë, hotelin ose Amsterdamin, po keni orë për me po Kerrin. Kështu që më vazhdim e keni klipin ku keni me mujtë me po Kerrin komplet, mrena, jashtë, tu e vëzit, edhe me herë mas ati klipit do një gjithësysh më u këthy edhe me najtë me qëndru vedin ku kom jaf të regu krejt ato veshorit që më kam bo me ble këtë kerë, këta teknologjin që e kom mrena, kështu që gjithësysh me vazhdu me këshyr vedin. Shkojna me klipin. We'll be right back.
Okej, okay, tash jena këtu me pjesën kryesore të kësaj videos ku kena me fol për teknologjinë dhe veçoritë që i ka ky Kerr. Ku fillimisht po do me fillu me pjesën e jashtme, me përmend 2-3 gjëra që janë me rëndësi, cilat veç keni shumë më i pa, po tash po do mja shpjegoj pak. Ka fjala për shembull ngjyra e bardhë, nuk është ngjyra e bardhë thjesht, po është ngjyra e design në diamond white, që është ngjyra më e shtrejt fabrikisht për këtë Kerr, edhe është ngjyra jam e preferuar çdo herë vendosi edhe për shembull këto çdo herë përdori këtë ngjyrë, edhe më pëlqen shumë, çdo herë kam qef me në Kerr këtë ngjyrë. Edhe mas asaj po do me përmend edhe fillnet ose dishet, varet çu shitoni, janë versioni AMG edhe janë 20 inch, janë kaqjat mëdha. Për mu nuk u ka ndonjë farë, nuk është që u ka ndonjë farë dëshire shumë e madhe me pas fillnet e mëdha 20 inch, edhe nëse ishin kanë 18 që janë ma normale prapë ishko njëjtë, po kom pas fatin që kanë qëllu bashkë me këtë kera dhe fillnet 20 inch. Masa ne e kom bo edhe një personalizim diçka interesant që me u ditë që okej rjem, edhe që shpomenim me po këtu është inicialet e emri edhe mbi emri Granit Qiladeni, edhe viti i lindjes 1997, doma që kjo asaj përgjët personalizimit. Ta shka daldole për shkojnë atë pjesa ku kena me him rana, për para se me him rana vjo të regaj një feature interesant që për shembol nëse Kerri është i mbyllën si kur tash, përshinje që edhe pasqyrat janë mbyllë, muj me hop, në këtë moment e kam qelë si njonin për 2 qelësave i kam gjep, edhe në këtë moment mjaftën me i vendos gishtat të, edhe qyshe po të hap, edhe një të nko edhe pasqyra hopët. Kështu që shkja është një diçka interesant, ose nëse veç jom të u largu prej Kerrit edhe du me mbyll, mjaftën me prek të pjesa jashtme, edhe që është përshini mbyllët Kerrit. Diçka që mundet me t'him pun, edhe pe thjeshtën punën e hopjes edhe mbyllës Kerrit. Kështu që tash po e hopum, përshini që u hap prap pasqyra, edhe shkojnë atë pjesa e mrenshme. Kështu që fillimisht përnallëm të pjesa e derës, ku shihen shumë opcione që i ka paga shumë krejt që amonet me i pas të dera, është opcioni memory seat që të lejan, jo shpjegaj dhe më dhënë pak ma vonë sak që abon, për të lejan me i bo derin 3 profile, ku në momentin që je ullën ka rrik, mund është me vendos njën e për 3 profile. Jo shpjegaj pak ma vonë, masane është sistemi i zërimit burmester, që është sistem shumë i mirë për zërim, edhe ka normal këtë ngrohjen e karrikave dhe më i me kontrolu karrikën e pasajgjerit. Shkojmë rana. Okej, tash që shtash përdo mja të regu këtë opcionin e memory seats, edhe për me të regu këtë opcion është shumë letë. Për shembol, për momentin në veç i kom kriju njën 3 profile ndryshme, edhe nëse veç e shtypi nishin, po mëni me po që komplet karrika e ndryshon pozicionin, edhe kadaldole e merë pozicionin cilën e kom kriju në maherët. Për shambull, qërë të shpesheni që uarë karrika shëma për pora, mësane është opcioni 2, ose rejdo, të shpesheni që e ka ndryshan këtë pozicionin. Njëjtë në kohë këto që shpomeni me po është edhe komplet forma e karrikës, që do më thonë më lejanë me kontrolu së cilën do pjesë që ndu, mëj me kontrolu pjesën e kokës që shije tash mëro pa meje, mëj me që nalt, mëj me që posht, pjesën e shpinës me sil do më dhonë qysh dhe shumë konvenon mu, ose pjesën e pështme edhe kokët opcionin për para ku nuk e dja përmëni me dalu del kjo pjesa këto. Do më dhonë mëj edhe me kriju profilit gajshme, po edhe nëse më duhet një profil i ri mëj me kriju. Masanej tash o koha me full për mrena, për pjesën e mrenshme të Kerrit. Kështu që i mrena. Okej, tash për elshojna Kerrin, edhe kjo është dhe më thonë komplet ekran, edhe mëj me i vendos 3 pomje ndryshme që latë mëj mja u tregu tash. Shembol regull tash shkojna ndryshojna pomjen, edhe shkojna të pjesa e stilit që është me ndryshu. Për momentin Kerri janë gjermanisht, dhe normal e lo anglisht, po veç ka qëllu që është. Për shembol e kena pomjen tjetër, masa ne është pomja progresiv që dhe me thonë pjesa e kilometra për orë del mes, po të në kohën zagonisht e lo pjesën sport në pëlqenë ma shumë, shtu që kjo pak ma e jeshme sësa këto tjerat, po triat i përdori, së shqës i përdori. Shtu që kjo ke pjesa e këtojna, dishka tjetër cëllën nuk e dija kini me mujtë me dalu sak, është edhe pjesa e hudit, në ashtë apo mëni me dalu atje për para, ku mdel në gjëmë të parëm, del edhe pomja e shpejtësis, njëjtë në kohë e ka teknologjin ku i ledzam vetë shajat e rrugës,
edhe çdo shajt rrugës që e kalon e din masanej se çfoqet përpara, kështu që s'ki nevojë me mojt men shajin e rrugës se çfoqet të përpara, edhe në njëjtën kohë shihet shpejtësia plus navigacioni që tregon kur vin kthesat ose gjona tjera. Diçka e mirë që nuk e kumparo me vozit në erë në i kërë maharet me hud, me heads-up display, me shatë pjesën që del në gjamë, du më thonë. Dishka tjetër që muna mi o tregu tash është pjesa e Android Auto, ku muj dhe më thonë me lidh me telefon, munësh me lidh me Android, për njëjtën ku edhe me iPhone, që gjallë pjesa e Android Auto, së më përdori Android, du më thonë, edhe muna me lëshu për shambull muzikë në Spotify, muna me përdor programa ndryshëm, ma heret kanë ukon edhe opcioni me lëshu YouTube, ta shveq e ka njekë mdogët ose bëm veç kur je nollu, nuk jam shumë i sigurt qysh është për momentin, për dhe më dhe programat e telefonit, një pjesë programat e telefonit muna shme i përdor edhe në kërë, diçka që më him punë shumë, si dhe mas për shambull me lëshu Spotify në edhe programat jë qysh për mëndim i po, këtë programat janë traditën edhe ka programat ndryshëm. Qa përshama e kam edhe programin për podcast, me ngu në i podcast, ose me këshur kohën që ashtu, edhe YouTube Music, me lëshu muzikë prej YouTube-ës. Ma heret e di që u konë edhe programin YouTube-ës, normal, po e mdogat edhe e ka njekë, se njerëzit e kam bo që me mujtë me këshur për gjatë kohë sa jetë u vëzit, edhe normal që është rëzik shmajo. Okej, tash shkojna me gjona tjera që kam një të regu. Një opcion tjetër që e kanë në kere që një kod gotë, po normal e ko dhe kjo është edhe opcioni me vendus, apo dhe ndë me thonë Eco, Comfort, Sport, edhe e ko edhe opcioni Sport Plus, gjitha herë ndryshën dhe me thonë edhe po mja këtu edhe mnyra qysh kere e merë gozin edhe qysh reagan për shambull në kthesa, ose qysh përgjësti qysh vëzit ndryshën shumë, kure përdur dhe me thonë Dynamic Selectin e cilat le janë me vendus njënën për e këtyve opcionu. Tjetër që shumë rëndësi tash mja o tregu, është edhe prej butona që më përqenjë mas shumë ti për me po reagimin e njerëzë për ato që e bën këj buton, është fjalla për butonin këtu kamera me P, që si funksion e ka dhe me thënë me parku Kerrin automatikisht. Momentin që jetë të jetë me një rrugë kur nashta ka parking atë lirë, mi aftan me prej këtë buton edhe Kerrin fillan automatik me gjithë ven atë lirë për parking, edhe në momentin që e gjenë një vend lirë për parking, atëherë kini me po të vidjën vazhdim që shkere e parkon vetë, dhe më thonë që shkere parkon vetë vetën me një fjollë, unë e s'kam nevoj as me jep gaz, as me prejkë bolonin, as kur gjë heqë, kështë që qërë një vidjën. Okej, pra njështë tash që shpesheni e këm shtyp butonin P me kamerë, edhe në momentin që e këm shtyp butonin P me kamerë, atëherë Kerri veç fillan me kërku, do më thonë, për një vend lirë parkimit. Krej që ka do të me bot tash është veç me vazhdu me ecë për para, edhe në momentin që e kalan vendin e parkimit që është i lirë, atëherë, do më thonë, Kerri veç e këtu në ekran shfoqet vendi i lirë i parkimit, ku mënët me hi Kerri automatik. Që shpesheni u shfoqni një 4 orë në vendin e lirë që është për parkim, edhe tash keni me po reagimin tem kur Kerri ka fillu dhe më thonë me vozit vet edhe me u parku vet. Kështu që këshërëni. Okej. E drejt që ka kontrolën, unë e jo. Unë e s'kam kontrol kur që. Oh my god, s'par ndjeni ju se keni idin. Wow! Është te për këgja ngësht, a më prapë është ka arrin. Ma heret veç e përmena që Kerri e ko sistemin e zërimit burmester, kështu që tash kena me ngu një kong të kolegëve të mi, të Fatonit edhe të Agonit që e kanë kongën 24 borsh, veç e minë Spotify e këmë gjetë kongën, mas të veç e kam postu atë, kështu që tash kene me mujt me ngu një pjesë shkurë të soj kongën. Mëndë si shdja mësë ma bo një copyright këtë video. Jëm një svet, jëm sim në rap bëllëshi Tëm plej kur ju veron në ushi Vesh në cja tu, ja e vau, une më zdi. Qështë e këmë thonë edhe të review janë më kakon këshëm për kërë, po prapë se prapë support të adjem nëse përdar një Spotify në më një me ngu dhe më thonë kongë në Spotify. Kështu që kjo kësa i përket burmester sistemit dëzërimi dhe më thonë. Ta shëgoha mjo të regu një dishka tjetër që ka të bëj me ata pasajera cilë të hypin mropa. Dhe më në Kerri është dy dyrsh, është kupe, edhe në rrasë të digush dhe me hyp mropa, më jaftan me ngrej këto. Edhe momentin që ngrej, ka rrika automatik e cë përpora që me liru vendin për me hyp mropa. Dhe qysh përmëndime po, mropa është shumë komod, zakonisht kërë këmë këshirë
kur kom kshu review-ja, nuk është e kanë livdu shumë pjesën mropa, për mu që më ka rome nejt pak mropa, mu ka dok shumë mirë dhe bash rahatshëm, bile një prej kjero ma të rahatshme që kom hyp mropa mu ka dok. Kështu që tash edhe si shembull me hype me, po jo. Qysh vesheni, rahat krejt, këtu e kam vendin për me vendos nëj shishe ose nëj pije, edhe njëtën ko, këtu është edhe pjesa e klimës që do me thonë mënët kontrolot prej për para. Dishka që më bëqen shumë për këti pozicioni ku jam unë është se Kerrin do këtë te për mirë, si të mas kur janë edhe ekronal shoot edhe ndryshimi për cilën këna me full pak ma vonë, është te për jeshëm. Njëtë në ko janë edhe sistemi zërimit është edhe mropa, dhe më thonë. Kështu që kjo kësa i përket pjesës ma shumë të Kerrin. Edhe e njëtë a procedur vlenë edhe në momentin kur veç del dikush, mjaftën veç me vendos karikën mropa edhe automatik këthejet pozitën që ja lejan dhe më në dikuj tjetër me ullë për para rahat. Që që kjo kësa i përket krejt kariko. Ok, tash është koha me full për ndryshimin e mbrenshëm, për ambient lighting dhe më thonë. Nëse më përcjell një mund Instagram, e dini që edhe setupin që e kam dhe më thonë dhomen e kam komplet me drita, që e ndryshojnë gjyrën, njëtën e koha dhe Kerri, edhe janë shumë tjeshme, pëse e veçkini po Kerrit njashme në për Instagram që i postojnë njerëzit. Kështu që tash du mjë tregu që është më në me ndryshu kënë gjyrë. Mi afta me shkute që kë opcioni që në këtë rast është gjermanisht, po dhe më dhënë colors që mund është me ndryshu në gjyren, dhe me zgjedhë një nën prej 64 në gjyra ndryshme, që është pëmëni me po ndrysha në gjyren komplet, dhe mund është të lëndë në gjyre me vendus. Ka dhe opcione tjera që mund me ndryshu në gjyren automatik këj vetë, kështu që cëla dhe në gjyre që të pëlqen, mund është me vendus, dhe bashkë për bërë është të Kerrin. Qysh dhe që të përshtatë të ty, që përshamë dhe kjo një ngjyrë tjetër. Paka shumë ma shumë ti që abelo është kjo ngjyra si pink, që për kërë për i shkanë ka gja. Paka shumë që kjo tashën, e nëllu me dhe dritën për përshinja dhe ma mirë, qysh bjenë sy ngjyra. Edhe tash njëjtën koma si veç po flosim për drita, po du mja të regu edhe një përshëndetje që e ko Kerrin në momentin që e lëshan. Për pora e kom një Kerr, nashta pak palidhi me jalshu drita të ti, ma mirë shkon me kon një mërë. Për në këtë rast të shky Kerr edhe kini me po që shkon me që shtë përshëndesin drita të momentin që e lëshan Kerrin fillen. Kështë që e këshërëni? Okej, po mëndin me po. Ashtë diçka interesant edhe e di që edhe audiat e kanë. Audiat e reja kam paka shumë një lejt përshëndeti njejt që e bën Kerrin fillim edhe mu ka dok di shka interesant. Shqy që edhe drita di ko shumë të avancume që për momentin se bestoj që kome mujt mi au tregu krejt këtë vlog ato efekte që i ka për shambo në momentin që e ki një Kerr për pora automatik Kerri veç ku gjindet që e Kerri për pora teje nuk qënë drit që mësë mi pengu atina. Shqy që drita di ko ekstrem të avancume edhe bashkë pët hishim pun dhe më thonë që mësë mi pengu kërkuj tjetër pas mësë më merë me i nol dritat e gota të shkurta krejt e bën automatik. Shqy që shkjo kesa i përket drita. Ok, ta shokohem me full për pjesën e bagajit ose gepekut që në rast e i ki durët e blokume edhe nuk mën është me ho për mes qelsit ose për mes këtu të logo që nuk mën është me shtypë logo në Mercedesit që mu hop gepeku, në atë rast mi aftën me prik me kom të pjesën e pashtme edhe që është pomëni me po hopët gepeku. Tash njëtën procedur më është me balë për mu mbyllë, mi aftën me prejkë poshtë, ose nëse veç i ki durët e lira, e prejkë këtë butonin këto, edhe që ishpëmi me po mbyllët. Kjo mërët me tim punë shpesh herë, edhe pse të bëm pak mundi që dhe qëmë kur e rokë Kerrin të pjesa e poshtë me dhe më thonë, po prapë se prapë, diçka e mirë që e ka Kerrin. Ok njerës, kjo kësë krejtë saj për këtë këti vlogu edhe këtë që unë post mjau të regurët Kerrit. Në fakt kanë me të 10 rajona tjera që anashtë të janë edhe këgja interesant që nuk umujt me ishfaq koku që këtë te për shumë gjona edhe vëgjdeshta me izgjellë dhe që mu kanë kujtu. Kështu që në tarë mërë mëj me i të regu dhe gjona tjera. Gjithsesi nësi ju ka pëlqyer ky vlog atëherë bëjni shumë like, mos harroni me bë subscribe edhe me u përgjigj në pyetjen që ju kam bërë në fillim të videos, që ju kam pyetur domethënë cili është Kerri juve ëndrrë si Kerri por, ose për juve që veç e keni blerë Kerrin e por, cili u kanë ai Kerr që e keni blerë Kerrin e por, s'ka lidhje a keni blerë para 1 vjeti, para 5 vjetëve, para 10 vjetëve, kurdo që e keni blerë lejeni koment modelin e atij Kerri. Kështu që çdo të përmbylli videon, faleminderit shumë që jeni pjesë e këtij kanalli për përkrojen e modhe.
që ma keni bo për gati 5 vjet po bojnë që merna me YouTube edhe krejt rekordet që i kena sty shambull këtë vit i kena sty shumicën e rekordet këtë rëndësishme edhe keni bo dhe me thonë më ndi shumë mirë gjatë krejt vitit se ka jetë kanali shumë mirë edhe pse tash që po flasë në realitet këj kanal ka jetë gjitha herë mirë s'ka pos asë një herë nëj kriz ose kur s'ka pos nëj periud ku ka jetë keq video dhe nështë ka pos periud ku unë s'kom postu shumë video po prapë se prapë kanali gjithë ka jetë mirë kështu që faleminderit krejtëve për përkrojen faleminderit për krejt motivimin që ma japni me vazhdu me bo video edhe faleminderit për krejt kohen që doni me mu që është diçka që e vlerësoj shumë për juve kështu që shihem videot e rrodhës edhe nëse doni me po ma shumë vloga tregom një koment se jam ka planifikoj me shku në Kosovë është vera por që e kom kalu në Gjermani shkoku që pedini për momenti që shjena me koronan edhe me krejt këto që apo ndullin s'kom desht me shku në përshem ashtu veç mës me mujt me shfridzun maksimum kështu që nëse doni gjatë kësoj periude kur e kom plan me shku në Kosovë gjatë nashta ka fundi shtator nashta në tetor nëse doni me bëdha atje vloga atëherë lenin koment që jenit interesum shihem video në rrodhës edhe tëng tëng.